Një vajzë u arrit duke dëgjuar melodi misterioze që vinin nga një dhomë e ndaluar në një vil të vjetër. Vite më vonë, ajo kthehet në atë vend si punonjëse dhe zbulon një sekret që do t'i ndryshojë jetën përgjithmonë. Një trashëgimi e papritur do të zbulojë të vërteta familjare që do të transformojnë jo vetëm fatin e saj, por atë të një komuniteti të tërë. Përpara se të dëgjoni këtë rrëfim të jashtëzakonshëm, mos harroni të regjistroheni në kanal për më shumë histori emocionuese. Era e kujtonte gjithmonë tingullin e atij pianoje. Që nga mosha 5 vjeçare, kur ishte ende shumë e vogël për të kuptuar botën e të rriturve, ajo videj nëpër korridoret prej drurit të errët të Sarajeve ku nëna e saj punonte si kryeshërbyese. Tingulli vinte gjithmonë nga dhoma e fundit e korridorit, ajo ku të gjithë punonjësit kishin urdhër të mos hynin kurrë. Por tingulli e thërriste si një përshpëritje e ëmbël dhe melankolike. Ishte një piano e vjetër, ajo e dinte këtë edhe pa e parë kurrë. Notat ishin të rënda, të ngarkuara me një trishtim që një fëmijë nuk duhej ta kuptonte, por që në një farë mënyre ajo e ndjente në gjoks. Ndonjëherë, midis një melodie dhe një tjetre, ajo dëgjonte zërin e burrit që luante. Një zë i trash, i lodhur, që fliste me vete sikur bisedonte me fantazma. Nëse një ditë humbesh, kërkoj gjithmonë nulin. 4 dhe 1 shivin me njëherë pas dhe 3 është për të mbyllur rrethin. Era nuk e kuptoi kurrë se çfarë do të thoshin ato fjalë. Nëna e saj, Lulja, e qortonte gjithmonë kur e kapte të ulur në dyshemen e ftohtë të korridorit, mbështetur pas derës së mbyllur. Mos rri aty, vajzë. Ai është zotëria i shtëpisë dhe nuk i pëlqen t'i prishet qetësia. Përveç kësaj, ndonjëherë ai ngatëron gjërat, flet me vete, kujton kohë që kanë kaluar. Por Lulja fliste me dashuri kur i referohej të zotit të shtëpisë. Kur me frikë apo mos respekt. Vetëm me një trishtim që Era nuk mund ta kuptonte në atë kohë. Vitet kaluan si gjethet në erë. Lulja u sëmur kur Era ishte 12 vjeç dhe vajza u detyrua të shkonte të jetonte me gjyshen e saj, Gjylien, në një shtëpi të vogël në rrethinat e Korçës. Sarajet mbetën pas, por meloditë vazhduan të jehonin në kujtesën e saj, veçanërisht në momentet e heshtjes. Gjylia ishte një grua e fortë, me duar të vrazhda nga puna, por me zemër të butë për mbesën. Punonte si robaqepse dhe bënte punë të vogla për të mbajtur shtëpinë. Sa herë që Era pyeste për të kaluarën, për kohën kur Lulja punonte në vil, Gjylia e ndëronte temën me mjeshtëri. E kaluara është e kaluar, fëmijë. Ajo që ka rëndësi është e tashmja dhe e ardhmja që do të ndërtosh. Por kishte diçka në sytë e Gjylies që sugjeronte se ajo dinte më shumë se sa linte të kuptojë. Ndonjëherë, kur mendonte se Era nuk po e shikonte, gjyshja humbej në mendime, me një shprehje të largët dhe melankolike. Era u rrit e vendosur. Në moshën 17 vjeçare, gjeti një punë si asistente në një kompani eventesh në Tiranë. Ishte një punë që kërkonte shumë prej saj, organizimin e detajeve, koordinimin e furnitorëve, sigurimin që gjithçka të funksiononte në mënyrë perfekte në festimet e njerëzve të rëndësishëm. Por asaj i pëlqente lëvizja, ndjenja se po ndërtonte diçka me duart e veta. Ishte gjatë një prej punëve të saj që fati vendosi të luante me të. Kompania ishte kontraktuar për të organizuar një event të madh bamirësie dhe vendi i zgjedhur ishte vila. E njëjta vilë ku ajo kishte kaluar vitet e para të jetës në Shkodër. Kur Era mësoi adresën, zemra i rrahu fort. Fillimisht mendoi të kërkonte të transferohej në një event tjetër, por diçka brenda saj e ndalonte. Ishte sikur një forcë e padukshme po e tërhiqte mbrapsht në atë vend, sikur kishte diçka të papërfunduar që e priste. Vila tani i përkiste Viktor Aliut, një sipërmarrësi në rritje që e kishte bler pronën pasi pronari i vjetër kishte ndërruar jetë disa vite më parë. Viktori njihej për ambicien e tij dhe dëshirën për t'u pranuar nga elita e kryeqytetit. Blerja e asaj vile historike ishte pjesë e planit të tij për të fituar prestigjin që paraja e vetme nuk mund t'ia jepte. Në ditën e eventit, Era mbërriti herët për të mbikëqyrur përgatitjet. Shtëpia ishte saktësisht ashtu siç e mbante mend, por në të njëjtën kohë gjithçka dukej ndryshe. Mobiljet ishin të tjera, dekorimi kishte ndryshuar, por esenca e vendit mbetej e njëjtë. Dhe korridori prej drurit të errët ishte ende aty, me derën e fundit të mbyllur. Gjatë gjithë mëngjesit, ndërsa koordinonte montimin e tavolinave dhe dekorimin e sallës kryesore, Era ndjente se sytë i ktheheshin pa dashje drejt atij korridori. Ishte sikur muzika ende jehonte aty, duke e thirrur si në kohët e vjetra.
Eventi ishte në dobi të një institucioni që kujdesej për fëmijët në situatë vështirësie. Ironike, mendoi Era, duke pasur parasysh se ajo vetë ishte rritur në rrethana të tilla. Lista e të ftuarve përfshinte politikan, biznesmen, trashëgimtar të familjeve tradicionale dhe disa personazhe të njohur që pëlqenin të shiheshin në kauza sociale. Gjylia kishte këmbëngulur që Era të merrte me vete një foto të saj kur ishte fëmijë, duke luajtur në kopshtin e vilës. Që të kujtosh se nga vjen, i tha gjyshja, duke i shtyr fotografinë e vogël në duar mbesës. Era e futi foton në xhepin e uniformës, pa e kuptuar mirë pse Gjylia e mendonte këtë si të rëndësishme. Ndërsa nata po afrohej dhe të ftuarit filluan të mbërrinin, Viktor Aliu shfaqte shenja në rritje të nervozizmit. Ai kishte planifikuar diçka të veçantë për atë natë, diçka që do të dëshmonte zotërimin e tij përfundimtar mbi vilën dhe, në mënyrë simbolike, mbi statusin që ajo përfaqësonte. Era vëzhgonte gjithçka nga pozicioni i saj pranë ekipit të shërbimit. Viktori ishte një burr i gjatë, me qëndrim elegant, por kishte diçka të sforcuar në sjelljet e tij. Ishte sikur përpiqej shumë të përshtatej në një botë që ende nuk e kishte pranuar plotësisht. Gjatë gjithë natës, ajo vuri re se si ai vëzhgonte reagimet e të ftuarve, sikur po matet vazhdimisht në raport me ta. Kulmi i natës erdhi kur Viktori tërhoqi vëmendjen e të gjithëve në qendër të sallës. Atje, i mbrojtur nga një xham special, ndodhej një kasafort e vjetër prej gize që i kishte përkitur pronarit të mëparshëm të vilës. Ishte një pjesë historike, e zbukuruar me detaje bronzi që tregonin historinë e një familjeje tradicionale të zonës. Të dashur miq, njoftoi Viktori, zëri i tij jehonte në sallën e heshtur, kjo natë nuk është vetëm për bamirësi. Është për historinë, për trashëgimin, për vazhdimsinë e një tradite që tani është në duart e mia. Përshpëritjet midis të ftuarve u shtuan. Të gjithë e dinin se Viktori ishte përpjekur ta hapte atë kasafort që kur kishte bler vilën, por pa sukses. Kodi ishte humbur bashkë me pronarin e vjetër dhe kasaforta ishte shumë e blinduar për t'u hapur me forcë pa shkatëruar përmbajtjen e saj. Era ndiu një rëqethje në shtyllën kurrizore kur Viktori ju afrua kasafortës me një buzëqeshje besimplote. Ishte sikur diçka brenda saj e dinte se ai moment do të ndryshonte gjithçka. Si përmarrësi shtypi një sekuencë numrash në panelin elektronik modern që ishte instaluar në vend të bravës origjinale. Të ftuarit vështronin në heshtje, disa me kuriozitet të sinqertë, të tjerë qartazi duke pritur për një spektakël. Kasaforta nuk u hap. Viktori provoi përsëri, këtë herë me një sekuencë tjetër. Asgjë. Besimi i tij filloi të lëkundej dhe një buzëqeshje e sforcuar zuri vendin e shprehjes së sigurt të mëparshme. Prova e tretë. E katërta. E pesta. Përshpëritjet midis të ftuarve u kthyen në të qeshura të mbytura. Ajo që duhej të ishte një moment triumfi po shndërrohej me shpejtësi në një poshtërim publik. Era mund të shihte djersën që po mblidhej në ballin e Viktorit, edhe pse kondicioneri punonte në mënyrë perfekte. Ishte atëherë kur ai e vuri re atë. Midis të gjithë punonisëve të kompanisë së eventeve, kishte diçka të ajo vajzë e re që e intrigonte. Ndoshta ishte mënyra se si ajo vëzhgonte shtëpinë, jo me kuriozitetin e një vizitoreje, por me familjaritetin e dikujt që kishte ecur nëpër ato korridore më parë. Ose ndoshta ishte shprehja në fytyrën e saj, një përzierje nostalgjie dhe melankolie që dukej e pavend të dikush aq i ri. Viktori ju afrua asaj me hapa të vendosur, duke injoruar plotësisht përshpëritjet dhe vështrimet e të ftuarve. Poshtërimi i tij ishte shndërruar në dëshpërim, dhe dëshpërimi ndonjëherë na shtyn të marrim vendime që nuk do t'i merrnim kurrë në rrethana normale. Ti, tha ai, duke treguar në mënyrë diskrete drejt Erës. Ti je rritur këtu, apo jo? Njoh diçka te ti. Era ndjeu zemrën t'i rritë shpejt. Gjatë gjithë natës, ajo ishte përpjekur të qëndronte e padukshme, duke kryer detyrat e saj të punës pa rënë në sy. Tani, papritur, ishte në qendër të një situate që nuk e kuptonte plotësisht. Jo, zotëri, u përgjigj ajo, duke u përpjekur ta mbante zërin të qëndrueshëm. Nuk kam punuar kurrë në vilë. Jam nga kompania e eventeve, jam këtu vetëm për këtë natë. Por Viktori ishte një njeri biznesi me përvojë. Dinte ta dallonte kur dikush nuk po tregonte të gjithë të vërtetën. Dhe kishte patjetër diçka që Era nuk po e thoshte. Nuk po të pyes nëse ke punuar këtu, këmbënguli ai, duke ulur zërin që vetëm ajo ta dëgjonte. Po të pyes nëse e njeh këtë vend. Nëse familja jote ka pasur ndonjë lidhje me pronën.
Era shikoi rreth e rrotull e nervozuar. Disa të ftuar ishin afruar, kurioz për bisedën midis mikpritësit të turpëruar dhe punonjëses së re. Ajo mund të ndjente peshën e vështrimeve të tyre, disa të argëtuar, të tjerë spekulues. Nëna ime, filloi ajo me hezitim, nëna ime ka punuar këtu kur isha shumë e vogël. Por kjo ishte shumë kohë më parë. Viktori ndjeu një shkëndijë shprehse t'i ndizej në gjoks. Nëna jote e njihte pronarin e vjetër? E njihte, konfirmoi Era, zëri i saj u bë edhe më i ulët. Lule. Nëna ime quhej Lule. Emri dukej se zgjoi diçka në kujtesën e Viktorit. Ai e kishte dëgjuar këtë emër më parë, gjatë bisedave të tij me Teodor Olanin për historinë e pronës. Nuk mund ta kujtonte kontekstin e saktë, por e dinte se kishte diçka domethënëse për një punonjëse të quajtur Lule. Lule, murmëriti ai, sikur po testonte emrin. Po, mendoj se e kam dëgjuar këtë emër më parë. Dhe ti? Ti duhet të kesh dëgjuar ose parë gjëra kur ishe fëmijë. Gjëra për zotin e shtëpisë, për zakonet e tij, ndoshta edhe për fjalë kalime ose kode. Presioni në zërin e Viktorit ishte i dukshëm. Era mund të shihte djersën që mblidhej në ballin e tij, tensionin në shpatullat e tij. Ky burr ishte qartazi i dëshpëruar dhe dëshpërimi i tij po fillonte të tremte të ftuarit. Isha shumë e vogël, tha ajo, duke u përpjekur të bënte një hap pas. Nuk u kushtoja vëmendje gjërave të rriturve. Të lutem, tha Viktori, dhe për herë të parë zëri i tij mbarti një notë lutjeje. Çfarëdo që të kujtohet. Çdo detaj, sado i vogël. Unë duhet të hap këtë kasafort. Ishte atëherë që Era kuptoi për masën e vërtet të asaj që po ndodhte. Nuk bëhej fjalë vetëm për një biznesmen që donte të impresiononte të ftuarit e tij. Kishte diçka më të thellë në lojë, diçka që shkonte përtej thjesht krenarisë së lënduar. Ajo mbylli syt, duke lejuar që kujtimet e fëmijërisë të dilnin në sipërfaqe. Pas ditët e kaluara ulur në korridorin e ftohtë, tingulli i pianos që jehonte në shtëpinë e zbrazët, dhe ai zë gjithmonë ai zë që fliste me vete, duke recituar fjalë që në atë kohë dukeshin sikur nuk kishin asnjë kuptim. Viktor Aliu u largua nga kasaforta me fytyrë të skuqur nga turpi. Të qeshurat e të ftuarve, ndonse diskrete, jehonin në sallë si pëshpëritje helmuese. Reputacioni i tij po coptohej para njerëzve që ai dëshironte më shumë t'i impresiononte. Ishte në këtë moment dëshpërimi që sytë e tij takuan Erën midis punonjësve. Ajo ishte ndaluar pranë murit, duke vëzhguar gjithçka me një shprehje që përziente kuriozitetin dhe diçka që ai nuk mund ta deshifronte. Kishte diçka familjare në atë fytyrë të re, diçka që zgjoi një kujtim të vagët në mendjen e tij. Viktori ju afrua asaj me hapa të vendosur, duke injoruar vështrimet e të ftuarve. Ti, tha ai, duke treguar në mënyrë diskrete drejt Erës. Ti ke punuar këtu më parë, apo jo? E njoh fytyrën tënde. Era tundi kokën negativisht, por zëri i saj dridhej pak kur u përgjigj, jo, zotëri. Nuk kam punuar kur në vil. Jam nga kompania e eventeve. Por Viktori nuk ishte i bindur. Kishte diçka në qëndrimin e vajzës, në mënyrën se si ajo shikonte korridoret dhe vetë kasafortën, që sugjeronte familiaritet me vendin. Prit, tha ai, duke rrudhur syt. Ti nuk je rritur këtu? Ndoshta nëna jote ka punuar këtu kur ishe fëmijë? Heshtja e Erës ishte përgjigje e mjaftueshme. Viktori ndjeu një shkëndijë shprehse t'i ndizej në gjoks. Nëse ajo ishte rritur në atë shtëpi, ndoshta dinte diçka për pronarin e vjetër, për ndonjë gjurmë që mund ta ndihmonte të hapte atë kasafort të mallkuar. Shiko, vazhdoi ai, duke ulur zërin që vetëm Era ta dëgjonte. E di që kjo mund të duket e çuditshme, por kam nevojë për ndihmën tënde. Ti duhet të kesh parë ose dëgjuar diçka kur ishe fëmijë. Çdo gjë për fjalë kalime, kombinime, zakone të pronarit të vjetër. Era shikoi rreth e rrotull, duke vënë re se disa të ftuar ishin kthyer për të vëzhguar bisedën midis tyre. Ndihej në siklet duke qenë qendra e vëmendjes, veçanërisht në një situatë aq të tensionuar. Unë nuk e kam parë kur të shtypte ndonjë fjalë kalim, murmëriti ajo, duke shtrënguar duart e nervozuar. Por çfarë? Viktori u anua përpara, i paduruar. Ai thoshte disa gjëra të çuditshme ndonjëherë. Fraza që nuk kishin shumë kuptim për një fëmijë. Zemra e Viktorit rrahu fort. Çfarë lloj frazash? Era mbylli syt, sikur po zhytej thellë në kujtimet e saj të fëmijërisë.
Mund të dëgjonte pothuajse përsëri tingullin e pianos së vjetër, notat melankolike që mbushnin korridoret e zbrazta. Dhe zërin atë zë të trash dhe të lodhur që fliste sikur po linte mesazhe për të ardhmen. Ai thoshte: "Nëse një ditë humbesh, kërko gjithmonë nulin. 4 dhe 1 shivin me njëherë pas dhe 3 është për të mbyllur rrethin." Viktori mbeti i paralizuar për një moment duke procesuar fjalët. Pastaj, pa paralajmërim, vrapu mbrapsht te kasaforta. Të ftuarit u afruan përsëri, kurioz për të parë se çfarë e kishte shkaktuar këtë ndryshim të papritur të sjelljes. Me duart që i dridheshin pak, Viktori shtypi 0413. Kasaforta lëshoi një klikim të vogël dhe dera e rënd u hap ngadalë. Heshtja që pasoi ishte absolute. As tingulli i frymëmarrjes së të pranishmëve nuk dukej se dëgjohej. Viktori shikoi brenda kasafortës me një përzierje triumfi dhe ankthi, duke pritur të gjente dokumente të rëndësishme, bishuteri të vlefshme, ndoshta edhe para. Por ajo që pa e la plotësisht të habitur. Brenda kasafortës ndodheshin vetëm 2 objekte, një zarf i zverdhur nga koha dhe një varse e thjesht me një gur blu që shkëlqente butësisht nën dritat e sallës. Viktori mori zarfin me kujdes, duke vënë re se diçka ishte shkruar nga jashtë me një kaligrafi të dridhur por të qartë. Emri i shkruar aty bëri që një murmëritje habie të përshkonte sallën. Era. Të gjithë syt u kthyen nga vajza e re, e cila ishte ndalur në të njëjtin vend, me fytyrë të zbetë dhe syt e hapur nga tronditja. Ajo pothuajse nuk mund ta besonte atë që po shihte. Si ishte e mundur që emri i saj të ishte shkruar në atë zarf? Viktori shikoi nga erat e zarfi, pastaj përsëriti ajo. Ky është emri yt, apo jo? Era pohoi ngadalë me kokë, e pa aftë të formonte fjalë. Ndjehej sikur dyshemeja po lëvizte nën këmbët e saj. Hape, tha dikush në turm. Le të shohim se çfarë ka brenda. Por para se të ndodhte diçka, një zë i ftohtë dhe autoritar preu ajrin si një te. Mjafton me këtë. Të gjithë u kthyen për të parë se kush kishte folur. Në krye të shkallëve që të çonin në katin e dytë, një grua elegante po i vëzhgonte. Ishte Fiona Mulliri, veja e pronarit të vjetër të vilës. Askush nuk priste ta shihte atë atje atë natë. Fiona ishte rreth të 60-tave, me flokë të hirtë të krejur në mënyrë të patëmet dhe sy që dukeshin të aftë të shponin shpirtin e kujtdo. Ajo zbriti shkallët me hapa të matur, prezenca e saj po dominonte plotësisht mjedisin. Fiona, belbëzoi Viktori, qartazi i befasuar. Nuk e dija që do të ishe këtu sonte. Është e qartë që nuk isha në planet e tua, u përgjigj ajo ftohtë. Por kur mora vesh që po planifikoje të hapje kasafortën e tim shoqi të ndjerë në një fest, mendova se ishte e nevojshme të merrja pjesë. Ajo ju afrua grupit rreth kasafortës, me sytë e fiksuar te Era. Kishte diçka të rrezikshme në atë vështrim, diçka që e bëri vajzën të bënte një hap instinktiv pas. Dhe ti, tha Fiona, duke ju drejtuar drejt për drejt Erës, kush je ti saktësisht? Unë jam Era. Punoj në kompaninë e eventeve. Sa e përshtatshme, murmëriti Fiona, duke marrë zarfin nga duart e Viktorit. Dhe supozoj se është vetëm një rastësi që emri yt është shkruar këtu? Toni i Fionës ishte i ngarkuar me dyshim dhe diçka më të errët. Era mund të ndjente armiqsinë që buronte nga gruaja më e moshuar si val nxehtësie. Nuk e kuptoj se çfarë po ndodh, tha Era, zëri i saj u bë më i fortë ndërsa konfuzioni i linte vend vendosmërisë. Nuk e kam parë kur këtë zarf më parë në jetën time. Sigurisht që jo, u përgjigj Fiona, por zëri i saj linte të kuptojë se ajo nuk besonte asnjë fjalë. Çfarë historie prekse? Një punonjëse e re që rastësisht njeh fjalëkalimin e një kasaforte që ishte e mbyllur prej vitesh dhe rastësisht gjen emrin e saj brenda saj. Të ftuarit vëzhgonin shkëmbimin e tensionuar midis dy grave. Disa pëshpëritnin me njëri tjetrin duke spekuluar se çfarë mund të ishte duke ndodhur. Viktori u përpoq të ndërhynte. Fiona, ndoshta duhet ta diskutojmë këtë privatisht. Jo, e preu ajo, pa ja hequr syt Erës. Mendoj se të gjithë këtu kanë të drejtë të dinë se çfarë po ndodh. Veçanërisht duke pasur parasysh se po jemi të gjithë dëshmitar të një tentative shumë të mirëmenduar për mashtrim. Fjala mashtrim e goditi Erën si një grusht në stomak. Si mashtrim? Unë vetëm. Ti vetëm u shfaqe këtu me fjalëkalimin e saktë të një kasaforte që ishte e mbyllur prej vitesh dhe rastësisht gjete emrin tënd brenda saj.
Dhe pret që të besojmë se e gjithë kjo ishte vetëm fat. Era shikoi rreth e rrotull, duke parë shprehjet e të ftuarve të ndryshonin gradualisht nga kurioziteti në dyshim. Po akuzohej për diçka që as nuk e kuptonte plotësisht. Unë mund të shpjegoj, filloi ajo, por Fiona e ndërpreu përsëri. Oh, jam e sigurt që mundesh. Jam e sigurt që ke një histori shumë mirë të ushtruar se si ndodhi e gjithë kjo. Por e vërteta është se im shoq nuk do t'i linte kur asgjë një të panjohure. Fjalët e Fionës ishin si goditje thike. Era ndjente lot frustrimi dhe zemërimi që po mblidheshin në sytë e saj, por refuzoi t'i linte të binin para gjithë atyre njerëzve. Unë jam rritur në këtë shtëpi, tha ajo, zëri i saj dridhej por ishte i vendosur. Nëna ime punoi këtu për vite. Unë e dëgjoja atë të luante piano dhe të fliste me vete. Nuk shpika asgjë nga këto. Nëna jote, pyeti Fiona, dhe për herë të parë shpreha e saj tregoi diçka për te ftohtësisë. Ishte sikur një kujtim i pakëndshëm ishte zgjuar. Lule, u përgjigj Era. Lule ishte emri i nënës sime. Heshtja që pasoi ishte e rëndë dhe e ngarkuar me tension. Fiona mbeti e palvizur për disa sekonda, sikur po procesonte informacione që do të preferonte t'i mbante të varrosura. Më në fund, ajo u kthye nga Viktori, thirr sigurimin. Kjo vajzë e re duhet të shoqërohet jashtë pronës menjëherë. Prit, tha Viktori, qartazi i konfuzuar. Nuk mendon se po nxitohemi pak? Ndoshta duhet ta hapim zarfin dhe të shohim se çfarë ka brenda para se. Vështrimi që Fiona i hodhi ishte i mjaftueshëm për ta heshtur plotësisht. Ishte një vështrim që linte të kuptojë se ajo nuk do të toleronte asnjë kundërshtim. Viktor, tha ajo me një zë rrezikshëm të ulët, ti mund ta kesh bler këtë shtëpi, por ende nuk e ke bler të drejtën për të vënë në pyetje autoritetin tim në çështjet që përfshin kujtimin e tim shoqi. Era kuptoi se situata po dilte plotësisht jashtë kontrollit. Pa e ditur saktësisht pse, ajo u ndje e detyruar të fliste. A mundem të paktën të shoh se çfarë ka në zarf? Nëse ka emrin tim, ndoshta kam të drejtë të di se çfarë tholl. Fiona e vështroi për një moment të gjatë. Pastaj, për habin e të gjithëve, ia zgjati zarfin Erës. Shumë mirë, tha ajo. Hape. Por dije se çdo tentativë për ta përdorur këtë për të pretenduar diçka që nuk të përket do të shihet si ajo që është në të vërtetë, një tentativë kriminale për përvetësim. Me duart që i dridheshin, Era mori zarfin. Mund të ndjente peshën e vështrimeve të gjithë të pranishmëve ndërsa hapte me kujdes letrën e zverdhur. Duart e Erës dridheshin ndërsa ajo shpaloste me kujdes letrën brenda zarfit. Kaligrafia ishte e njëjta që kishte parë jashtë, e dridhur, por qartësisht e lexueshme. Ndërsa sytë e saj përshkonin fjalët, ajo ndjente sikur bota rreth saj po zhdukej gradualisht. E dashur Era ime, fillonte letra, nëse po e lexon këtë, atëherë më në fund e ke gjetur rrugën e kthimit për në shtëpi. E di që ishe shumë e vogël kur u ndam, dhe ndoshta as nuk më kujton mua, por unë nuk të harrova kur ty. Era ndaloi së lexuari, duke ndjerë zemrën t'i rritë fort. Shikoi rreth e rrotull sallës, duke parë të gjitha ato fytyra pritëse të kthyera nga ajo. Fiona Mulliri po e vëzhgonte me një intensitet që ja ngrinte kockat. Vazhdo, urdhëroi Fiona ftohtë. Duam ta dëgjojmë të gjithë këtë histori magjepsëse. Era mori frym thellë dhe vazhdoi të lexonte, këtë herë me zë të lartë që të gjithë të mund ta dëgjonin. Ti u leshe zakonisht jashtë dhomës sime të muzikës, duke më dëgjuar të luaja piano. Unë e dija që isha aty dhe luaja posaçërisht për ty duart e tua të vogla ndonjëherë godisnin derën, duke ndjekur ritmin e këngëve. Lulja më tregoi se ti e quaja atë dhomë vendi i muzikës që nuk mbaron kurrë. Një murmëritje përshkoi sallën. Era ndjeu lot që po mblidheshin në sytë e saj ndërsa kujtimet e fëmijërisë fitonin kuptime të reja. Ajo vërtet e mbante mend goditjen të dera, tentativën për të ndjekur ritmin e atyre melodive melankolike. Doja aq shumë të njihja më mirë, të shpjegoja se kush isha në të vërtetë, por rrethanat nuk e lejuan. Lulja ishte një grua e jashtëzakonshme dhe ti je dhurata më e madhe që ajo më dha, edhe pa e ditur. Era ndaloi përsëri, e konfuzuar. Pa e ditur çfarë, murmëriti ajo me vete. Vazhdo të lexosh, tha Viktori, tani sinqerisht kurioz për zhvillimin e historisë. Varsja që është bashkë me këtë letër i ka përkitur nënës sime. Është një gur safiri, i nxjerrë nga malet e rajonit ton para më shumë se 100 vitesh.
Dua që ta kesh ti, jo për vlerën e saj materiale, por për atë që përfaqëson, vazhdimsinë e një linje gjaku që mendova se kishte humbur. Lotët e erës më në fund filluan të binin. Çdo pikë mbarte vite dyshimesh për identitetin e saj, sepse nuk e kishte njohur kur baban e saj, sepse nëna e saj gjithmonë shmangte të fliste për të kaluarën. Tani, duke mbajtur atë varse me gur blu, ajo filloi të kuptonte se historia e saj ishte shumë më komplekse se sa e kishte imagjinuar ndonjëherë. Varsja ishte e rënë në duart e saj, jo vetëm prej metalit dhe gurit, por prej peshës së historisë që mbarte. Safiri blu shkëlqente në dritat e sallës, duke pasqyruar ylbere të vegjël që kërcenin nëpër mure. Ishte një pjesë e vjetër, qartazi e vlefshme, por kishte diçka më shumë në të, një energji, një prezencë që e bënte erën të ndjej sikur po prekte një pjesë të vetë të kaluarës. Ka shumë gjëra që do të kisha dashur të t'i shpjegoja personalisht, vazhdoi ajo duke lexuar, por tani zëri i saj ishte i mbytur nga emocioni. Për familjen tonë, për shkakun pse mu desh të mbaja distancë, për gabimet që bëra. Për faktin se si ti ishe qendra e të gjitha mendimeve të mia, edhe kur nuk mund të isha prezent. Të ftuarit vëzhgonin në heshtje absolute. Disa dukeshin sinqerisht të prekur nga emocioni i momentit, ndërsa të tjerë mbanin shprehje skeptike. Era mund të ndjente gjykimin në shumë vështrime, sikur dhimbja e saj ishte një spektakël për argëtimin e tyre. Por koha na tradhtoi, ajo e detyroi zërin e saj të vazhdonte, dhe tani më mbetet vetëm të shpresoj se mund ta falësh një plak budalla që dashuroi në heshtje. Që mësoj shumë vonë se dashuria e vërtet nuk fshihet pas konvencioneve sociale apo presioneve familjare. Fiona ishte afruar gjatë leximit, fytyra e saj ishte një maskë ftohtësie të kontrolluar. Por era mundi të dallonte shenja të vogla se fjalët po e preknin gruan më të moshuar, dridhja e lehtë në duart e saj të manikuruara në mënyrë perfekte, mënyra se si shtrëngonte buzët sa herë që përmendej emri Lule, shkëlqimi i dyshimt në sytë e saj që ajo përpiqej ta fshihte duke pulitur sytë shpejt. Nëse ke arritur deri këtu, nëse ke arritur ta hapësh këtë kasafort, era vazhdoi të lexonte me zë më të fortë, atëherë ti zotëron më shumë se sa thjesht kombinimin e numrave që unë përsërisja zakonisht. Ti zotëron Chelsea për të kuptuar se kush je në të vërtetë, nga vjen dhe cili është vendi yt në botë. Këto fjalë të fundit jehuan në sallë si një eho. Disa të ftuar pan njëri tjetrin, disa duke përshpëritur spekulime se çfarë mund të thoshte kjo. Viktori mbante sytë e fiksuar te era, sikur po e shihte për herë të parë. Kërko Teodor Olanin në Tiranë, përfundoi ajo, zëri i saj tani më i fortë dhe i vendosur. Ai ka dokumente që vërtetojnë gjithçka që po them. Thuaj atij se e gjete në muzikën që nuk mbaron kurrë, dhe ai do ta di se për çfarë bëhet fjalë. Ai di për pianon, për meloditë që luaja për ty kur ishe e vogël, për të gjitha netët që rria zgjuar duke menduar për vajzën që nuk mundesha ta rrisja. Heshtja që pasoi ishte e rëndë si plumë. Ishte sikur të gjithë në sallë po procesonin jo vetëm përmbajtjen e letrës, por edhe implikimet e saj. Nëse kjo ishte e vërtet, nëse Marko Saliu vërtet kishte lënë një letër duke njohur erën si vajzë, atëherë e gjithë dinamika e asaj nate, dhe ndoshta e trashëgimisë së familjes, ishte gati të ndryshonte drastikisht. Fiona ishte e para që theu heshtjen, por zëri i saj nuk tingëlloi aq bindës sa më parë, një histori shumë e detajuar dhe e përshtatshme. Vërtet, dikush ka investuar kohë të konsiderueshme duke krijuar këtë fantazi. Por kishte diçka ndryshe në tonin e saj tani. Atje ku më parë kishte siguri absolute, tani ekzistonin çarje të vogla dyshimi. Viktori e vuri re këtë menjëherë. Era, tha Viktori me hezitim, ndoshta duhet të konsiderosh mundësinë që. Që çfarë? Fiona u kthye nga ai me sy flakërues. Që im shoq pati një vajzë sekrete? Që ai më gënjeu gjatë gjithë viteve të martesës sonë? Kjo është qesharake. Por kishte diçka në zërin e Fionës që sugjeronte se ajo po përpiqej të binte veten po aq sa po binte të tjerët. Era vuri re një çarje në armaturën e ftohtësisë së gruas më të moshuar. Kush është Teodor Olani? Pyeti Era, duke u drejtuar pyetjen si Fionës ashtu edhe Viktorit. Ishte Viktori ai që u përgjigj, ai është një avokat i respektuar në Tiranë. Ka trajtuar disa çështje të familjes për vite me radhë. Në fakt, ishte ai që ndërmjetësoi shitjen e kësaj prone tek unë. Fiona i hodhi një vështrim helmues Viktorit, sikur ai kishte zbuluar informacione që duhej të mbeteshin sekrete. E po, tha Era, duke fshirë lotët nga fytyra, atëherë mendoj se e di se çfarë duhet të bëj.
Do të kërkoj këtë Teodor Olanin dhe do të zbuloj të vërtetën për të gjithë këtë. Ti nuk do të bësh asgjë, deklaroi Fiona prerë. Kjo letër është qartazi një falsifikim dhe çdo tentativë për ta përdorur atë për të pretenduar të drejta mbi trashëgiminë e familjes sime do të kundërshtohet me të gjithë rreptësinë e ligjit. Era shikoi drejt për drejt në sytë e Fionës. Kishte diçka aty që gruaja më e moshuar po përpiqej ta fshite, diçka që shkonte përtej thjesht mbrojtjes së një trashëgimie. Pse keni aq shumë frikë? Pyeti Era butësisht. Nëse kjo letër është vërtet një falsifikim, atëherë një avokat do të ishte i aftë ta vërtetonte lehtësisht, apo jo? Pyetja e goditi Fionën si një shupllak. Fytyra e saj u bë edhe më e zbetë, dhe për një moment ajo u duk se humbi qetësinë e saj të zakonshme. Unë nuk kam frikë nga asgjë, u përgjigj ajo, por zëri i saj tingëlloi më pak bindës se më parë. Vetëm po mbroj kujtimin e tim shoqi nga oportunistët që përpiqen të përfitojnë nga bujaria jonë. Bujaria jonë, përsëriti Era, duke ndjerë një shkëndijë zemërimi t'i ndizej në gjoks. Ju as nuk e dini se kush jam unë. E dim saktësisht se kush je, u përgjigj Fiona. Ti je një ere që pe një mundësi dhe vendose ta shfrytëzoje. Ndoshta ke hulumtuar për familjen, ke zbuluar detaje për të kaluarën dhe ke krijuar këtë histori për t'u përpjekur të përfitosh. Grumbullimi i akuzave bëri që diçka brenda Erës të thyej. Ajo ishte rritur e varfër, kishte punuar fort për të arritur gjithçka që kishte, dhe tani po akuzohej se ishte një mashtruese para 10 njerëzve të rëndësishëm. E dini çfarë? Tha ajo, zëri i saj po fitonte forcë, ju mund ta mbani letrën, mund ta mbani varsen, mund t'i mbani të gjitha. Unë nuk kam nevojë për miratimin e askujt për të ditur se kush jam. Ajo u kthye për të dalë, por Viktori e thirri, Era, prit. Ndoshta mund ta zgjidhim këtë në mënyrë më të civilizuar. Jo, e preu Fiona. Kjo farsë zgjati shumë. Sigurimi. 2 burra me kostume u afruan, qartazi punonjës të një kompanie sigurimi të kontraktuar për eventin. Era i shikoi ata, pastaj të gjitha fytyrat rreth saj dhe ndiu një përzierje poshtërimi dhe vendosmërie. Nuk ka nevojë, tha ajo, duke ngritur dorën për të ndaluar rojet. Dal vetë. Por para se të largohej, ajo ju afrua Viktorit dhe i zgjati dorën. A mund ta marr letrën? Nuk ka rëndësi se çfarë thot, ka emrin tim. Mendoj se kam të drejtë ta mbaj. Viktori shikoi nga Fiona, e cila bëri një gjest të paduruar me dorë, sikur po thoshte bëj çfarë të duash, vetëm hiqe këtë grua që këtu. Sigurisht, tha ai, duke i dhënë Erës si letrën ashtu edhe varsen. Dhe më vjen keq për mënyrën se si rodhen gjërat sonte. Era i mori objektet dhe i futi me kujdes në xhepin e uniformës së saj, pranë fotografisë që Gjylia kishte këmbëngulur që ajo ta merrte. Ndërsa ecte drejt daljes, ajo mund të ndjente vështrimet dhe të dëgjonte përshpëritjet e të ftuarve. Patetike, murmëriti dikush. Imagjino punën që duhet të ketë bërë për të krijuar gjithë këtë skenim. Të gjorët njerëz, tha një zë tjetër. Gjithmonë duke u përpjekur të përfitojnë nga ata që kanë më shumë. Çdo fjalë ishte si një goditje e vogël thike, por Era mbajti kokën lart dhe vazhdoi të ecte. Kur më në fund arriti në derën kryesore të vilës, ajo u kthye një herë të fundit për të parë vendin ku kishte kaluar vitet e para të jetës. Korridori prej drurit të erët ishte ende aty, dhe për një moment ajo u betua se mund të dëgjonte përsëri tingullin e asaj pianoje të vjetër. Por tani muzika dukej ndryshe, më pak melankolike dhe më shumë shpresëdhënëse. Jashtë, Era mori autobusin e parë për t'u kthyer në rrethinat e Korçës. Gjatë gjithë udhëtimit, ajo shtrëngoi letrën dhe varsen, duke menduar për fjalët që kishte lexuar. Një pjesë e saj filloi të besonte se ndoshta ajo histori ishte e vërtetë, sado e pabesueshme që dukej. Kur më në fund mbërriti në shtëpinë e vogël ku jetonte me Gjylien, ishte pothuajse mesnatë. Gjyshja e saj ishte zgjuar, duke e pritur në dhomën e ndenjes me një filxhan çaj të ngrohtë. Si shkoi eventi? Pyeti Gjylia, por ndaloi kur pa shprehjen në fytyrën e mbesës. Çfarë ndodhi, fëmijë? Era ul pranë gjyshes dhe i tregoi gjithçka, për kasafortën, për letrën, për akuzat e Fionës, për poshtërimin që kishte pësuar. Kur mbaroi së foluri, Gjylia mbeti në heshtje për një kohë të gjatë, duke trazuar çajin në mënyrë të shpërndar. Gjyshe, tha Era më në fund. A beson se mund të jetë e vërtetë? Gjylia shikoi drejt për drejt në sytë e mbesës dhe Era pa aty diçka që nuk e kishte vënë re kur më parë, një trishtim të thellë dhe të lashtë, sikur gjyshja mbante sekrete që ishin shumë të rënda për një person të vetëm.
Era, tha Julia butësisht, ka gjëra për të kaluarën tënde, për nënën tënde, që nuk ti kam treguar kur sepse mendova se do të ishte më mirë kështu. Por ndoshta ka ardhur koha që ti ta dish të vërtetën. Julia u ngrit ngadalë nga koltuku dhe shkoi në dhomën e saj, duke e lënë Erën në dhomën e ndenjes me zemrën që i rrite fort. Kur u kthye, mbante një kuti të vogël druri që Era nuk e kishte parë kur më parë. Gjyshja u ul përsëri, duke e vendosur kutinë mbi tavolinën e mesit midis tyre. Kjo kuti i ka përkitur nënës tënde, filloi Julia, duart e saj dridheshin pak ndërsa hapte kapakun. Lulja më kërkoi t'i ruaja të gjitha këto dhe të t'i jepja vetëm kur të bëheshe në moshë madhore. Por pastaj kur ajo u sëmur mendova se do të ishte më mirë ta linim të kaluarën në qetësi. Brenda kutisë ndodheshin fotografi të vjetra, disa letra të zverdhura dhe një fletore e vogël me kopertinë të konsumuar. Julia mori një nga fotografitë dhe ja tregoi Erës. Kjo është nëna jote në moshën 18 vjeçare, tha ajo. Fotoja tregonte një të re me bukuri rezatuese, me të njëjtët sy ekspresiv si të Erës, në këmbë në kopshtet e një vile që ajo e njohu menjëherë. Ajo punonte në vilë që kur ishte shumë e re, pyeti Era, duke marrë foton për ta parë më nga afër. Lulja nuk ishte punonjëse, fëmijë, u përgjigj Julia, zëri i saj i ulët dhe i ngarkuar me emocion. Të paktën jo në fillim. Ajo e frekuentonte shtëpinë si mikesh e familjes. Era rudhi ballin, e konfuzuar. Si kështu? Julia pshertiu thellë, sikur po përgatitej të zbulonte diçka që e kishte mbajtur sekret për vite. Babai i Lules, gjyshi yt, të cilin nuk arrite ta njihej kurrë, ishte mjeku i familjes. Një burr i respektuar që u kujdes për shëndetin e disa brezave. Prandaj, Lulja u rrit duke i njohur ata njerëz, duke luajtur në kopshte, duke u trajtuar pothuajse si pjesë e familjes. Gjyshja mori një fotografi tjetër, kjo tregonte Lulen pak më të rritur, pranë një burri të gjatë me flokë të errët që Era nuk e njohu. Ky është Marko, tha Julia butësisht. Burri që shkroi atë letër për ty. Era ndjeu sikur ajri ishte thithur nga mushkëritë. Marko ishte babai im? Ishte, konfirmoi Julia. Dhe Lulja ishte çmendurisht e dashuruar pas tij. Ata njiheshin që fëmijë, u rritën bashkë, dhe kur u bën të rritur, dashuria që ndjenin për njëri tjetrin ishte e qartë për çdo që i shihte bashkë. Atëherë pse, filloi Era, por Julia e ndërpreu butësisht. Sepse Marko ishte trashëgimtar i një prej familjeve më tradicionale të rajonit dhe Lulja ishte vajza e një punonjësi. Në atë kohë, në fillim të viteve 90, këto dallime ende kishin shumë rëndësi për njerëz si prindërit e Markos. Julia mori fletoren nga kutia dhe e hapi, duke treguar faqe dhe faqe të shkruara me shkrimin e Lules. Nëna jote shkroi gjithçka këtu. Si takoheshin në fshehtësi, si planifikonin të aratiseshin bashk, si zbuluan se ajo ishte shtatzën me ty. Era mori fletoren me kujdes nderues, duke kaluar gishtat mbi fjalët e shkruara nga nëna që pothuajse nuk e kishte njohur. Në një nga faqet, lexoi, Marko tha se do të flasë me prindërit e tij nesër. Tha se nuk i intereson paraja apo tradita, se dashuria është më e rëndësishme se gjithë kjo. Shpresoj që ai të ketë të drejtë. Shpresoj të mund të jemi një familje e vërtetë. Çfarë ndodhi atëherë? Pyeti Era, ndonse një pjesë e saj tashmë ja kishte frikën përgjigjes. Prindërit e Markos morën vesh për ju të dyja, vazhdoi Julia. Pati një debat të tmerrshëm. Ata kërcënuan ta lënë Markon pa trashëgimi plotësisht nëse ai këmbëngulte të qëndronte me Lulen. Dhe më shumë se aq, kërcënuan të shkatëronin karrierën e babait të saj, të dëmtonin të gjithë familjen tonë. Era ktheu edhe disa faqe të ditarit, duke gjetur pasazhe që i bënin zemrën t'i dhembe. Ata thanë se unë jam një interesagjesh, që po përpiqem të përfitoj nga Marko. Si mund ta thonë këtë pasi më kanë njohur gjithë jetën? Si mund të jenë aq mizor? Lulja u përpoq të ishte e fortë, tha Julia, duke fshirë një lot që rrithte në fytyrën e saj. Por presioni ishte i madh. Familja e Markos kishte fuqi të mjaftueshme për të shkatëruar jetën e kujtdo që i kundërvijej dëshirave të tyre. Dhe babai im? Ai nuk luftoi për ne? Julia mbeti në heshtje për një moment, duke zgjedhur me kujdes fjalët e saj. Marko u përpoq në fillim. Por ai ishte i ri, i mbrojtur, nuk ishte përballur kurrë me vështirësi të vërteta. Kur prindërit e tij i treguan saktësisht se çfarë ishin të gatshëm të bënin, si mund të dëmtonin jo vetëm Lulen, por të gjithë familjen e saj, ai zgjodhi të dorëzohej.
Dhimbja në zërin e Gjulies ishte e prekshme. Era mund ta imagjinonte se sa e vështirë kishte qenë për gjyshen e saj të shite vajzën të kalonte nëpër aq shumë ankth. Lulja vendosi të largohej nga qyteti, vazhdoi Gjulia. Erdhi të jetonte me mua këtu në fshat kur lindeti Marko, u përpoq të mbante kontakt në fillim, dërgonte para, pyeste për ty, por gradualisht kjo u zbe. Veçanërisht pasi ai u martua. U martua, Era ngriti syt nga ditari. Me Fionën, konfirmoi Gjulia me hidhërim. Një martesë e rregulluar nga familja, me një grua me pozitë sociale të përshtatshme. Ata u njohën në evente sociale të kryeqytetit dhe prindërit e të dyve menduan se do të ishte një bashkim i përsosur. Tani shumë gjëra kishin kuptim për Erën. Armiqësia e menjëhershme e Fionës, frika në sytë e saj kur kuptoi se historia në letër mund të ishte e vërtetë. Fiona dinte për mua, pyeti Era. Dyshonte, u përgjigj Gjulia. Lulja më tregoi se disa vite pas martesës, Fiona zbuloi disa nga letrat e vjetra dhe u përball me Markon. Ai mohoi gjithçka, tha se ishin vetëm fantazi të një ish punonjëseje të fiksuar. Por Fiona nuk u bind kurrë plotësisht. Era vazhdoi të shfletonte ditarin, duke gjetur pasazhe më të reja. Era po rritet aq shpejt. Ndonjëherë shoh Markon tek ajo, mënyra se si rudh ballin kur është e përqendruar, si godet me gishtat kur është e nervozuar. Shpresoj që një ditë ajo të mund ta njohë atë, por gjithashtu shpresoj që ajo të mos ketë nevojë kur të kalojë nëpër atë që kalova unë. Pse mami nuk më tregoi kur asgjë nga këto? Pyeti Era, duke ndier një përzierje trishtimi dhe zemërimi. Sepse ajo donte të mbronte, u përgjigj Gjulia. Lulja pas se si refuzimi i familjes së Markos e shkatërroi atë. Ajo nuk donte që ti të rriteshe duke u ndier e refuzuar apo e papërshtatshme. Donte që ti të ndërtoje identitetin tënd, ëndrat e tua, pa mbajtur peshën e një të kaluare të dhimbshme. Por tani, filloi Era. Tani gjërat kanë ndryshuar, përfundoi Gjulia. Marko Qartazi u pendua për zgjedhjet që bëri. Letra e vërteton këtë. Dhe ti ke të drejtë të dish se kush je, nga vjen. Gjulia mori një tjetër objekt nga kutia, një letër të vogël të palosur. Kjo është gjëja e fundit që Lulja shkroi para se të sëmurej, tha ajo, duke ia dhënë letrën Erës. Ajo më kërkoi t'ia jepja këtë nëse një ditë do të pyesje për baban tënd. Era shpalosi letrën me kujdes. Shkrimi i Lules ishte më i dridhur, Qartazi i shkruar kur ajo ishte tashmë e dobësuar. Era ime e dashur, nëse po e lexon këtë, atëherë diçka e ka zgjuar kuriozitetin tënd për të kaluarën. Mos mbaj zemërim ndaj babait tënd. Ai ishte i ri dhe i frikësuar, ashtu si unë. Ndonjëherë njerëzit marrin vendime të gabuara nga frika, jo nga ligësia. Nëse një ditë ai përpiqet të afrohet, jepi një shans. Dashuria që ndjeva për të nuk vdiq kurrë, edhe pas gjithë kësaj. Dhe ti, vajza ime, linde nga ajo dashuri. Kjo është gjithçka që ka vërtet rëndësi. Lotët e Erës ranë mbi letër duke njollosur pak bojën. Ajo kishte kaluar vite duke pyetur veten për baban e saj, duke krijuar histori në mendjen e saj se kush mund të ishte ai. Nuk e imagjinonte kurrë se e vërteta ishte aq komplekse dhe e dhimbshme. Emri Teodor Olani shfaqet diku në këto gjëra, pyeti ajo, duke u kujtuar për letrën që kishte lexuar në kasafor. Gjulia pohoi me kokë. Teodori ishte avokati i familjes për dekada. Ishte ai që ndërmjetësoi rregullimet kur Lulja vendosi të largohej. Marko këmbënguli të krijonte një fond për të ndihmuar me shpenzimet e fëmijës, por Lulja refuzoi të pranonte. Teodori i ruajti ato para gjatë gjithë këtyre viteve. Ka para që më presin? Nuk e di me siguri, por imagjinoj se po. Dhe ndoshta shumë më tepër se para, duke pasur parasysh atë që është shkruar në letër. Dokumente që vërtetojnë atësinë tënde, ndoshta edhe të drejta mbi trashëgimin. Era mbylli ditarin dhe shikoi gjyshen e saj. Gjyshe, a mendon se duhet ta kërkoj këtë Teodor Olanin? Gjulia mbajti duart e mbesës midis të sajave, të cilat ishin të ftohta dhe të dridhura. Mendoj se ti ke të drejtë ta dish të gjithë të vërtetën, tha ajo prerë. Nëna jote mund të ketë zgjedhur ta mbante këtë sekret, por ajo gjithashtu e la të qartë se vendimi përfundimtar duhet të ishte i yti. Nëse Marko vërtet la diçka për ty, nëse ai të njohë si vajzë, atëherë ti meriton ta dish këtë. Era mendoi për poshtërimin që kishte pësuar në vil, për akuzat e Fionës, për vështrimet përballëse të ftuarve. Por po sikur ata të kenë të drejtë, pyeti ajo.
Dhe po sikur unë të shihem si një oportuniste që përpiqet të përfitojë nga një familje e pasur? Atëherë ti u tregon atyre se kush je në të vërtetë, u përgjigj Gjylia me vendosmëri. Ti je vajza e lules, mbesa ime, dhe mbart në veten dëshmërinë dhe dinjitetin e brezave. Nuk ka rëndësi se çfarë thon apo bëjnë, këtë nuk mund ta heqë askush prej teje. Atë natë, Era qëndroi zgjuar për orë të tëra, duke rilexuar ditarin e nënës dhe duke menduar për gjithçka që kishte zbuluar. Në mëngjes, vendimi i saj ishte marrë. Ajo do të shkonte në Tiranë të kërkonte Teodor Olanin dhe të zbulonte të gjithë të vërtetën për origjinën e saj. Por para kësaj, kishte diçka që duhej të bënte. Mori telefonin dhe formoi numrin që ishte në kartvizitën që Viktori i kishte dhënë gjatë eventit. Alo, Viktor? Jam Era. Kam nevojë të flas me ju për diçka të rëndësishme. Viktor Aliu u përgjigj në telefon në tentativën e tretë. Era mund të dëgjonte zëra në sfond dhe kuptoi se ai ishte në një mbledhje. Era, tha ai, i befasuar. Si e gjetët numrin tim? Më dha të kartën tuaj mbrëm, ju kujtohet? Thatë se nëse kisha nevojë për diçka. Ah, po, sigurisht. Më falni, ishte një natë e komplikuar. Si mund t'ju ndihmoj? Era mori frym thellë. Do të dëshiroja të bisedoja me ju për atë që ndodhi. Zbulova disa gjëra për familjen time që mund t'ju interesojnë edhe juve. Pati një pauzë nga ana tjetër e linjës. Shikoni, Era, vërtet më vjen shumë keq për atë që ndodhi në festë. Fiona mund të ketë qenë pak intensive në reagimet e saj. Pak intensive, përsëriti Era, pa mundur të fshite një dozë sarkazmi. Ajo më akuzoi se jam një mashtruese para 50 njerëzve të rëndësishëm. E di. Dhe nuk jam dakord me mënyrën se si ajo e trajtoi situatën. Por duhet ta kuptoni pozicionin e saj. Familja ka kaluar nëpër disa sfida vitet e fundit dhe ajo po treget mbrojtëse. Çfarë lloj sfidash? Viktori hezitoi. Ndoshta është më mirë të bisedojmë personalisht. A mund të vini në Tiranë nesër? Mund t'ju takoj në zyrën e Teodor Olanit. Në fakt, unë tashmë kam caktuar një mbledhje me të për të diskutuar disa aspekte ligjore të situatës. Era ndjeu zemrën t'i rritë shpejt. Ju do të takoheni me Teodor Olanin? Po. Pas asaj që ndodhi dje, mendova se ishte e matur të kuptoja më mirë implikimet ligjore të gjithë kësaj. Nëse vërtet ekziston ndonjë dokumentacion që vërteton pretendimet tuaja, atëherë ju më besoni? Le të themi se po e mbaj mendjen të hapur. Ajo që mund të them është se reagimi i Fionës nuk ishte saktësisht ai i dikujt që është plotësisht i bindur se ju jeni një mashtruese. Të nesërmen, Era mori autobusin e parë për në Tiranë. Kishte veshur rrobat e saj më të mira, një fustan blu të errët të thjesht por elegant që e kishte bler për intervista pune, dhe mbante një dosje me të gjitha gjërat që Gjylia i kishte treguar, ditarin e lules, fotografitë dhe letrat. Zyra e Teodor Olanit ndodhej në një ndërtesë të vjetër në qendër të Tiranës, një nga ato ndërtesa që rrezatonin traditë dhe respektueshmëri. Kur Era mbërriti, Viktori tashmë po priste në recepcion. Erdhët, tha ai, duke u dukur sinqerisht i lehtësuar. Nuk isha i sigurt nëse do të shfaqeshit. Thash se do të vija, u përgjigj Era thjesht. Viktori e vëzhgoi për një moment. E dini që nga dje nuk mund të ndaloj së menduari për reagimin tuaj kur lexuat atë letër. Ose ishte një aktrim i jashtëzakonshëm, ose ju ishit sinqerisht e tronditur nga ajo që zbuluat. Nuk ishte aktrim, tha Era prerë. Sekretarja i thiri dhe ata u shoqëruan në një sallë të gjerë dhe të dekoruar mirë ku i priste një burr rreth të 70-tave, me flokë të hirtë dhe sy të mirë pas syzeve optike. Teodor Olani, tha ai, duke i zgjatur dorën Erës. Është kënaqësi t'ju njoh më në fund. Më në fund, përsëriti ajo, e konfuzuar. Teodori buzëqeshi me trishtim. Kam pritur për këtë takim për shumë vite, Ereja ime. Që kur Marko më dorëzoi disa dokumente dhe më kërkoi t'i ruaja derisa ti të shfaqeshe ose të mbushje 21 vjeç. Ai shkoi te një dollap i vjetër dhe nxori një dosje të trash. Marko Saliu ka qenë gjithmonë një burr i munduar nga zgjedhjet që bëri kur ishte i ri. Në vitet e fundit të jetës, kjo u bë pothuajse një obsesion për të. Vitet e fundit, pyeti Era. Kur ai? Markoja na la para 2 vitesh, u përgjigj Teodori butësisht. Një problem i papritur kardiak.
por para kësaj ai kaloi muaj duke përgatitur të gjithë këtë për ty. Teodori hapi dosjen mbi tavolinë. Ai më tregoi të gjithë historinë për lulen, për ty, për presionet e familjes që e quan të merrte vendimet që mori. Tha se ishte gabimi më i madh i jetës së tij. Avokati mori dokumentin e parë nga dosja. Ky është testi i atësisë që ai bëri në fshehtësi para 3 vitesh. Arriti të merrte një mostër të Adnës përmes një gote që ti përdore në një kafe ku punoje përkohësisht. Era shikoi letrën duke parë emrin e saj dhe rezultatet që konfirmonin me 99.9 siguri se Marko Saliu ishte babai i saj biologjik. Ai më ndoqi, pyeti ajo, duke u ndier çuditshëm me idenë. Nuk të ndoqi saktësisht, shpjegoi Teodori. Por ai gjithmonë e dinte se ku ishe. Lulja kishte rënë dakord t'i lejonte atij të merrte informacione bazë për mirëqenien tënde, me kusht që të mbante distancë. Ai e dinte kur mbarove shkollën e mesme, kur gjete punën tënde të parë, kur gjylia u sëmur. Viktori, i cili kishte qëndruar në heshtje deri atëherë, u anua përpara. Dhe sa i përket trashëgimisë, Teodori mori një tjetër grup dokumentesh. Marko e ndryshoi testamentin e tij disa herë vitet e fundit. Versioni përfundimtar i nënshkruar 2 javë para vdekjes së tij i lë 40% të gjitha pasurive të tij erës. Heshtja në sallë ishte absolute. Era ndjehej sikur dyshemeja po lëvizte nën këmbët e saj. 40% përsëriti ajo dobët. Vila, tokat, investimet, kompanitë, konfirmoi Teodori. Fiona mori 30% dhe 30% të tjerat u ndan midis institucioneve të bamirësisë. Viktori fishkëlleu lehtë. Kjo do të thotë që era është përfituesja më e madhe individuale e trashëgimisë së Marko Saliut, plotësoi Teodori. Dhe se, teknikisht, Viktor ju e blet vilën nga dikush që nuk kishte të drejtë ligjore të plot për ta shitur. Era u ngrit papritur duke ecur drejt dritares. Mund të shihte lëvizjen e qytetit atje poshtë, njerëz që vazhdonin jetët e tyre normale, pa pasur ide se bota e një të reje po transformohej plotësisht atje në atë zyrë. Pse Fiona e shiti vilën nëse e dinte që unë mund të shfaqesha, pyeti ajo pa u kthyer. Sepse ajo nuk besoi kur se ti vërtet do të shfaqeshe, u përgjigj Teodori. Dhe sepse ajo kishte nevojë përpara. Kishte nevojë, Viktori u duki befasuar. Por familja ishte gjithmonë e pasur, po, vazhdoi Teodori. Por Marko kishte bërë disa investime të rrezikshme vitet e fundit. Po përpiqej të shumë fishonte pasurinë shpejt, ndoshta për të garantuar që të kishte burime të mjaftueshme për të gjithë përfituesit. Fatkeqësisht, shumë nga ato investime shkuan keq. Ai mori më shumë letra nga dosja. Vila dhe tokat ishin praktikisht të vetmet asete që mbeten me vlerë reale. Fiona i shiti duke menduar se po shpëtonte atë që mbeti nga trashëgimia për veten e saj. Dhe tani, pyeti Era, duke u kthyer më në fund për të parë 2 burrat. Tani, tha Teodori qetësisht, ti ke disa opsione. Mund të kundërshtosh shitjen e vilës, pasi u bë pa dijenin ose pëlqimin tënd. Mund të kërkosh pjesën tënde të burimeve të marra nga shitja. Ose mund të arrish një marrëveshje miqësore me palët e përfshira. Viktori kaloi dorën nëpër flokët e tij, qartazi i stresuar. Nëse shitja kundërshtohet, unë humbas gjithçka që investova në pronë? Jo domosdoshmërisht, u përgjigj Teodori. Ka precedent ligjor për situata si kjo. Por do të ishte një proces i gjatë dhe i kushtueshëm për të gjithë të përfshirët. Era u kthye në karrigen e saj duke ndier peshën e përgjegjësisë mbi shpatullat e saj. Për pak orë kishte kaluar nga një ere punëtore pa pasuri në trashëgimtare të një pasurie të konsiderueshme. Dhe vendimet e saj do të ndikonin jo vetëm jetën e saj, por edhe të njerëzve të tjerë. Ka edhe një gjë tjetër, tha Teodori, duke nxjerrë një zarf të vulosur nga dosja. Marko la një letër personale për ty, tha se duhet të hapej vetëm pasi të dihet të gjithë të vërtetën. Me duar të dridhura, Era hapi zarfin dhe filloi të lexonte shkrimin familjar të Markos. Vajza ime e dashur, nëse po e lexon këtë letër, atëherë më në fund e ke gjetur rrugën deri te unë, edhe pse unë nuk jam më këtu. Të kërkoj falje për të gjitha vitet e humbura, për të gjitha mundësitë e shpërdoruara për të qenë babai që ti meritoje të kishe. Isha një frikacak kur isha i ri dhe kalova pjesën tjetër të jetës sime duke paguar për atë frikë. Nëna jote ishte një grua e jashtëzakonshme dhe ti je më e mira e ne të dyve.
Përdore këtë trashëgimi jo për të bler luks, por për të bërë ndryshimin në bollë. E di që ke një zemër bujare si ajo e lules. Kam besim se do të dish të marrësh vendimet e duhura. Era mbaroi së lexuari dhe mbeti në heshtje për disa minuta. Viktori dhe Teodori respektuan momentin e saj të reflektimit. Më në fund, ajo foli, dua të bëj një propozim. Viktori dhe Teodori shikuan Erën me pritje, duke pritur të dëgjonin propozimin e saj. Ajo mori frym thellë, duke organizuar mendimet e saj para se të fliste. Dua ta shndërroj vilën në një qendër mbështetjeje për të rinj në situatë vështirësie, tha ajo qetësisht. Një vend ku njerëz si unë, që u rritën pa shumë mundësi, të mund të gjejnë edukim, trajnim profesional dhe shpresë. Viktori puliti sytë disa herë, qartazi duke mos e pritur këtë përgjigje. Një qendër mbështetjeje? Po. Viktor, ju e blet vilën me mirëbesim, investuat para në të, keni plane për të. Nuk dua t'ju dëmtoj. Por as nuk mund të injoroj thjesht atë që babai im donte që unë të bëja me këtë trashëgimi. Era u ngrit dhe filloi të ecte nëpër sallë, idetë e saj po bëheshin më të qarta ndërsa fliste. Çfarë thoni për një partneritet? Ju e mbani pronën ligjërisht, por ne e japim në përdorim për krijimin e projektit social. Unë investoj pjesën time të trashëgimisë në strukturimin e qendrës, ju garantoni mirëmbajtjen dhe administrimin e hapësirës. I ndajmë kostot operacionale. Teodori u anua përpara, i interesuar. Është një propozim kreativ. Por po Fiona. Ajo është ende përfituese e 30% të trashëgimisë. Fiona mund të zgjedhë, u përgjigj Era prerë. Mund të përpiqet të kundërshtoj gjithçka në gjykatë dhe të kaloj vite në betejë ligjore të kushtueshme, ose mund të pranoj të jetë partnere e projektit dhe të përdor përvojën e saj në shoqëri për të gjetur mbështetës dhe financim. Viktori mbeti në heshtje për disa minuta, qartazi duke procesuar propozimin. E dini që kjo do të thoshte të hiqni dorë nga shumë para, apo jo? 40% e trashëgimisë së Marko Saliut vlen miliona. Çfarë vlere ka paraja nëse nuk sjell qëllim, u përgjigj Era. Nëna ime rriti një vajzë të ndershme duke punuar fort gjithë jetën. Gjyshja ime më mësoi se vlera e vërtetë e një personi nuk qëndron në atë që ka, por në atë që bën për të tjerët. Teodori buzëqeshi, një shprehje krenarie të sinqertë kaloi në fytyrën e tij. Marko do të ishte shumë krenar të dëgjonte këtë. Në vitet e fundit, ai fliste vazhdimisht se si donte ta përdorte pasurinë e tij për të bërë diçka domethënëse për botën. Atëherë ai do ta miratonte projektin, pyeti Era. Jam plotësisht i sigurt se po, u përgjigj avokati. Në fakt, ai kishte filluar të skitonte ide të ngjashme, por nuk pati kohë t'i zbatonte. Viktori u ngrit dhe shkoi te dritarja, duke parë qytetin atje poshtë. E dini diçka, Era? Që kur e bleva atë vilë, jam ndjer i zbrazët. Mendova se të kisha një pronë të tillë do të më bënte të ndjehesha i rëndësishëm, i pranuar nga shoqëria e lartë. Por e vërteta është se ndjehem si një mashtrues që përpiqet të blejë diçka që nuk mund të blihet. Ai u kthye për të parë të tjerët. Propozimi juaj më jep një shans për të bërë diçka vërtet domethënëse me atë vend. Për të transformuar tentativën time egoiste për të impresionuar njerëzit në diçka që vërtet ka rëndësi. Kjo do të thotë që ju pranoni, pyeti Era, duke mbajtur me vështirësi shpresën në zërin e saj. Pranoj, tha Viktori, duke i zgjatur dorën asaj. Por me një kusht. Dua të investoj burime të mia në projekt gjithashtu. Jo vetëm të mbaj pronën, por vërtet të jem pjesë e ndërtimit të kësaj ëndre. Era ja shtrëngoi dorën, duke ndjer lot gëzimi të mblidheshin në sytë e saj. Pranoj kushtin tuaj. Teodori duar trokiti lehtë. Shkëlqyeshëm. Tani duhet të strukturojmë gjithçka ligjërisht dhe, më e rëndësishmja, të bisedojmë me Fionën. Ajo duhet të di për të gjitha këto zbulime. Si mendoni se do të reagojë ajo, pyeti Era, me një dozë ankthi në zërin e saj. Sinqerisht, u përgjigj Teodori, mendoj se do të jetë një tronditje fillestare, por Fiona është një grua inteligjente. Kur të kuptoj se kundërshtimi ligjor do të ishte një betejë e gjatë dhe e shtrenjtë, dhe se propozimi i partneritetit në fakt mbron interesat e saj financiare, ajo mund ta konsiderojë idenë. Në javën vijuese, të tre u takuan përsëri, këtë herë në vetë vilën në Shkodër, për t'i paraqitur propozimin Fionës. Ajo erdhi e shoqëruar nga avokati i saj, qartazi e përgatitur për një betejë.
kur Teodori filloi të shpjegonte dokumentet që vërtetonin atësinë e Markos dhe detajet e testamentit, fytyra e Fionës kaloi nëpër një seri shprehjesh, surprizë, zemërim, trishtim dhe, më në fund, një dorëheqje të lodhur. Pra ishte e vërtet, murmëriti ajo kur Teodori mbaroi së foluri. Marko vërtet pati një vajzë me atë grua. Fiona, tha Era butësisht, unë nuk jam këtu për të gjykuar zgjedhjet që u bën në të kaluarën. Të gjithë ne bëjmë gabime dhe të gjithë meritojmë një shans për t'i bërë gjërat siç duhet. Ti bësh gjërat siç duhet, përsëriti Fiona, zëri i saj i ngarkuar me hidhërim. Marko kaloi vite duke më gënjur, duke mohuar ekzistencën e ju të dyjave. Dhe tani ti shfaqesh për të kërkuar atë që mbeti nga jeta jon bashkë. Nuk po kërkoj, u përgjigj Era me durim. Po propozoj një partneritet. Një shans për ta transformuar këtë situatë të dhimbshme në diçka pozitive. Kur Viktori shpjegoi detajet e propozimit të qendrës së mbështetjes, Fiona mbeti në heshtje për një kohë të gjallë. Avokati i saj i përshpëriti disa gjëra në vesh, qartazi duke diskutuar implikimet ligjore. Më në fund, Fiona foli, pse do ta bëje këtë? Pse nuk merr thjesht pjesën tënde të trashëgimisë dhe të jetosh rehat? Sepse nuk jam rritur kështu, u përgjigj Era thjesht. Dhe sepse besoj se njerëzit që kanë vuajtur më shumë në jetë janë ata që e kuptojnë më mirë dhimbjen e të tjerëve. Mund ta përdor përvojën time për të ndihmuar të rinj që po kalojnë nëpër atë që kalova unë. Fiona e studioi për një moment. Ti ngjan atij, tha ajo më në fund. Markos. Jo vetëm fizikisht, por në kokëfortësi. Edhe ai e kishte këtë fiksim për të dashur të shpëtonte botën. Pati një pauzë dhe pastaj Fiona vazhdoi, do ta pranoj propozimin tënd. Por jo për altruizëm. Pranoj sepse njoh një strategji të mirë kur e shoh dhe sepse ke të drejtë të zihesh në gjykatë do të ishte e kushtueshme dhe e gjatë për të gjithë ne. 6 muaj më vonë, projekti Shpresa, siç ishte pagëzuar qendra, po funksiononte me kapacitet të plotë. Vila ishte përshtatur për të pritur 40 të rinj në regjim konvikti, me salla mësimi, punëtori profesionale, bibliotekë, mencë dhe zona çlodhjeje. Era ishte zhvendosur në Tiranë dhe jetonte në një apartament të vogël pranë zyrës së projektit, duke ju dedikuar plotësisht asaj. Gjylia kishte ardhur ta vizitonte dhe ishte ndjer e lumtur kur shihte mbesën duke realizuar një ëndër aq fisnike. Viktori ishte zbuluar si një administrator i lindur duke përdorur aftësitë e tij sipërmarrëse për të garantuar funksionimin efikas të qendrës dhe për të siguruar partneritete me kompani për praktika dhe punësim të rinjve. Surpriza më e madhe kishte qenë Fiona. Fillimisht hezituese, ajo gradualisht filloi të përfshihej më shumë me projektin. Përvoja e saj në evente sociale dhe lidhjet me njerëz me ndikim u treguan të paçmueshme për të siguruar donacione dhe mbështetje nga shoqëria. Në një pasdite me shi, 6 muaj pas hapjes së qendrës, Era ndodhej në dhomën e vjetër të muzikës së Markos, e cila ishte shndërruar në një dhomë terapie dhe muzike për të rinj banues. Pianoja e vjetër ishte ende aty, e akorduar dhe e mirë mbajtur. A luani ju? Pyeti një zë pas saj. Era u kthye për të parë Luanin, një djalë 17 vjeçar që kishte mbërritur në qendër disa javë më parë. Ai ishte rritur në rrugë pasi kishte humbur prindërit në një aksident. Jo shumë mirë, u përgjigj ajo. Por mund të provoj diçka. Ajo ul në piano dhe filloi të luante një melodi të thjeshtë që e kishte mësuar kur ishte fëmijë. Luani u afrua dhe, për habin e saj, filloi të shoqëronte muzikën me një harmoni të improvizuar. Ti luan shumë mirë, tha Era, e impresionuar. Babai im më mësoi para se të largohej, u përgjigj Luani me trishtim. Tha se muzika është një gjuhë që gjithë bota e kupton, pa marrë parasysh se nga vjen. Ndërsa luanin bashk, të rinj të tjerë filluan të bashkoheshin në dhomë. Ana, që kishte ikur nga një situatë abuzimi familjar, Petriti, që kishte jetuar në rrugë që nga mosha 12 vjeçare, Olsa, që kishte humbur nënën dhe nuk kishte askën tjetër. Të gjithë ata gjetën në muzikë diçka që i lidhte, diçka që i bënte të ndjenin se i përkisnin diku. Era shikoi rreth e rrotull dhomës duke parë fytyrat shpresëdhënëse të atyre të rinjve dhe e diti se kishte gjetur qëllimin e saj të vërtet në jetë. E dini, tha Luani kur mbaruan së luajturi, nëna ime thoshte se disa këngë nuk mbarojnë kur vërtet. Ato vazhdojnë të jehojnë në zemrat e njerëzve shumë kohë pasi notat pushojnë së dëgjuari. Era buzëqeshi duke kujtuar fjalët që Marko përsëriste kur ajo ishte fëmijë.
Në një farë mënyre, muzika që kishte filluar në atë dhomë aq shumë vite më parë më në fund kishte gjetur përfundimin e saj. Jo në nota perfekte apo melodi komplekse, por në të qeshurën e fëmijëve që kishin gjetur shpresë, në të ardhmen e të rinjve që kishin zbuluar se kishin vlerë, në sigurinë se disa trashëgimi janë më të rëndësishme se çdo pasuri. Muzika e jetës, kuptoi ajo, nuk mbaron kur vërtet. Vetëm gjen zëra të rinj për ta kënduar. Një vit kishte kaluar që nga përurimi i projektit Shpresa, dhe vila e vjetër nuk kishte qenë kur aq e gjallë. Atë mëngjes të shtune, Era ecte nëpër korridore duke vëzhguar lëvizjen e të rinjve që po përgatiteshin për eventin e madh të ditës, diplomimin e parë të qendrës. 12 adoleshent kishin përfunduar programin e trajnimit profesional dhe ishin gati të hynin në tregun e punës ose të vazhdonin studimet e tyre. Ishte grupi i parë që diplomohej dhe të gjithë ishin të paduruar për të festuar këtë arritje. Era, bërtiti Ana, duke vrapuar nëpër korridor me një fustan blu që e kishte qepur vetë në orët e modës. AEP? Kryetari i bashkisë konfirmoi pjesëmarrjen në ceremoni. E pash po, u përgjigj Era, duke buzëqeshur kur shite gjallërinë e të resë. Ana kishte mbërritur në qendër e trembur dhe mosbesuese, por pak nga pak kishte gjetur pasionin e saj për rrobaçepsinë dhe dizajnin. Tani, në moshën 19 vjeçare, tashmë kishte një propozim pune në një rrobaçepsi të kryeqytetit. Nervoze? Pyeti Era. Pak, pranoi Ana. Por është një nervozizëm i mirë. Sikur kur je gati të fillosh një aventurë të re. Era vazhdoi ecjen e saj duke kaluar pranë bibliotekës ku Petriti po ndihmonte fëmijët më të vegjël me detyrat e shtëpisë. Djali kishte zbuluar një thirrje për mësimdhënie dhe kishte siguruar një bursë studimi për të studiuar pedagogji. Në punëtorinë e marangozisë, Luani po përfundonte lustrimin e një tavoline që e kishte ndërtuar si projekt përfundimtar. Aftësitë e tij me duar, të zhvilluara gjatë viteve duke mbijetuar në rrugë, kishin gjetur një qëllim të ri në marangozisë. Si po duket, pyeti Era, duke admiruar punën. Mendoj se doli mirë, u përgjigj Luani me modesti. Viktori tha se mund të provoj të shes disa pjesë në panajirin e artizanatit të qytetit. Jam e sigurt se do të kenë shumë sukses, tha ajo, duke kaluar dorën mbi sipërfaqen e lëmuar të tavolinës. Ke duar ari. Në mens, Era gjeti Viktorin duke biseduar me gjallëri me disa nga të rinjt për një projekt të ri kopshti komunitar që po planifikonte të zbatonte. Në muajt e fundit, ai ishte zbuluar jo vetëm si një administrator kompetent, por si një mentor i vërtet për shumë nga banorët. Ah, Era, tha ai kur e pa. Po të prisja. Fiona erdhi pak më parë dhe po të kërkon. Era e gjeti Fionën në dhomën e vjetër të muzikës, ulur në piano dhe duke shfletuar partitura të vjetra. Marrëdhënia midis tyre kishte evoluar nga armiqësia në një respekt reciprok dhe, më së fundmi, në diçka që i afroi një miqësie të matur. Përshëndetje, Fiona, tha Era, duke u afruar. Viktori tha se po më kërkoje. Po të kërkoja, u përgjigj Fiona, duke mbyllur partiturën. Doja të flisja me ty për diçka para se të fillonte ceremonia. Ajo u ngrit dhe shkoi te një çantë që e kishte lënë mbi një karrige, duke nxjerrë prej saj një zarf elegant. Kjo erdhi për ty këtë mëngjes, tha ajo, duke ia zgjatur zarfin. Nga zyra e Teodorit. Era mori zarfin, duke vënë re emrin e saj të shkruar me shkrimin familjar të avokatit. Kur e hapi, gjeti një letër dhe një dokument zyrtar. Është për adoptimin, shpjegoi Fiona para se Era të mund të pyeste. Olsa më në fund mori miratimin. Era buzëqeshi, duke ndjerë një val gëzimi. Olsa kishte shprehur dëshirën për të adoptuar zyrtarisht prej saj disa muaj më parë, dhe ato kishin filluar procesin ligjor. Vajza 15 vjeçare kishte humbur nënën në një aksident dhe nuk kishte të afërm të tjerë, dhe në muajt në qendër kishte zhvilluar një lidhje të veçantë me Erën. Kjo është e mrekullueshme, tha Era, duke ndjerë lot lumturie të mblidheshin në sytë e saj. Olsa do të jetë aq e lumtur. Ka edhe një gjë tjetër, vazhdoi Fiona, duke hezituar lehtë. Dokumenti gjithashtu zyrtarizon diçka për të cilën Teodori kishte punuar prej muajsh. Ndryshimin tënd të emrit. Ndryshimin e emrit? Në Era Salihu, shpjegoi Fiona butësisht. Teodori arriti që ti të njihesh ligjërisht si vajza e Markos. Tani ke të drejtë të përdorësh mbiemrin e familjes. Era shikoi dokumentin, duke parë emrin e saj të ri zyrtar të shtypur aty.
Ishte e çuditshme të mendonte se pas gjithë këtyre viteve, ajo më në fund kishte një lidhje zyrtare me baban që nuk e kishte njohur kurrë personalisht. Si ndjehesh për këtë? E pyeti ajo Fionën, sinqerisht kurioze për reagimin e gruas. Fiona mbeti në heshtje për një moment duke organizuar mendimet e saj. Në fillim, ndjeva zemërim, pranoi ajo. Zemërim ndaj Markos që gënjeu, zemërim ndaj teje që ekzistoje, zemërim ndaj të gjithë situatës. Por koha ka një mënyrë për të ndryshuar perspektivën tonë mbi gjërat. Ajo ju afrua dritares duke parë kopshtin ku disa të rinj po rregullonin karriget për ceremoninë. Duke parë atë që ndërtove këtu, si e transformove një situatë të dhimbshme në diçka të bukur, fillova të kuptoj se çfarë shite Marko te ti dhe te nëna jote. Fiona. Jo, më lër të përfundoj, e ndërpreu ajo butësisht. Unë nuk pata kur fëmijë. Marko dhe unë provuam për vite, por nuk ndodhi kurrë. Duke të parë ty me këta të rinj, veçanërisht me Olsen, kuptoj se amësia nuk ka të bëjë gjithmonë me lindjen. Ndonjëherë ka të bëjë me dhënien e dashurisë dhe udhëzimit për ata që kanë nevojë. Të dyja gratë mbetën në heshtje për disa momente, secila e humbur në mendimet e veta. E dini, tha Fiona më në fund, mendoj se Marko do të ishte krenar të shihte dy gratë më të rëndësishme të jetës së tij duke punuar bashkë për të ndihmuar njerëzit e tjerë. Dy gratë më të rëndësishme? Pyeti Era, e befasuar. Ti dhe nëna jote, sqaroi Fiona. Unë gjithmonë e dija se ai më respektonte, ndoshta edhe më pëlqente. Por nuk më dashuroi kurrë në atë mënyrë siç dashuroi Lulen. Dhe çuditërisht nuk ndjej më zemërim për këtë. Në atë moment, Olsa hyri me vrap në dhomë, duke ndërprer bisedën. Era. Mami, tha ajo, duke përdorur emrin që kishte filluar ta quante Erën muajt e fundit. Njerëzit po vinë. Ceremonia do të fillojë. Era shikoi të ren që tani ishte zyrtarisht vajza e saj, duke ndjerë zemrën t'i mbushej me dashuri dhe krenari. Olsa kishte mbërritur në qendër e turpshme dhe e trembur, por kishte lulëzuar plotësisht muajt e fundit. Po vim, tha Era, duke përqafuar të ren. Je gati të shohësh miqt e tu të diplomohen? Më se gati. Arioni erdhi me bandën e shkollës së tij për të luajtur në ceremoni. Do të jetë e jashtëzakonshme. Ceremonia e diplomimit ndodhi në kopshtin e vilës, në një qiell blu pare. Përveç banorëve dhe punonjësve të qendrës, ishin të pranishëm autoritete lokale, biznesmen që mbështetnin projektin, familjar që disa të rinj i kishin gjetur përsëri dhe gazetar të interesuar për të dokumentuar suksesin e iniciativës. Era ishte në skenën e vogël të improvizuar, duke parë audiencën dhe duke ndjerë një emocion të thellë kur shihte se si ai vend ishte transformuar. I njëjti kopsht ku ajo kishte luajtur kur ishte fëmijë tani priste një festim shprese dhe rinovimi. Saktësisht 2 vite më parë, filloi ajo në fjalimin e saj, unë po punoja si asistente në një kompani eventesh, pa imagjinuar se jeta ime ishte gati të ndryshonte plotësisht. Sot, shoh se gjithçka ndodhi për një arsye. Çdo vështirësi që kalova, çdo moment pasigurie, më përgatiti për të qenë këtu me ju. Ajo shikoi 12 të rinj që po diplomoheshin, secili duke përfaqësuar një histori të kalimi. Ju më mësuat se familja nuk ka të bëjë vetëm me lidhjet e gjakut. Ka të bëjë me zgjedhjen për të kujdesur për njëri tjetrin, për të qenë prezent në momentet e vështira, për të besuar në potencialin e çdo personi edhe kur ai vetë nuk beson. Kur erdhi koha që të rinj të merrnin certifikatat e tyre, secili u ngjit në skenë për të folur për përvojën e tij në qendër. Historitë ishin të larmishme, por të gjitha kishin të përbashkët transformimin personal dhe zbulimin e ëndrave të reja. Luani ishte i pari që foli. Duart e tij, që më parë kishin njohur vetëm nevojën për mbijetesë, tani krijonin mobilje me bukuri të jashtëzakonshme. Kur mbërrita këtu, tha ai, zëri i tij fillimisht i dridhur por duke marrë forcë, unë mendoja se duart e mia shërbenin vetëm për të siguruar atë që kisha nevojë për të jetuar edhe një ditë. Era më tregoi se këto të njëjta duar mund të krijonin art, mund të ndërtonin diçka që zgjat, që sjell bukuri në bollë. Ai tregoi një skulptur të vogël druri që kishte gdhendur, një zog në fluturim me sipër, me detaje aq delikate sa dukej sikur ishte gati të merrte jetë. Kjo është për Erën, tha ai, duke i dorëzuar pjesën. Sepse ajo më mësoi se të gjithë ne mund të fluturojmë, pa marrë parasysh se nga vim. Ana ishte e radhës, rrezatuese në fustanin e saj blu që e kishte qepur vetë. Para se të mbërrija këtu, nuk besoja se kisha vlerë, ndau ajo. Mendoja se isha thjesht një person tjetër që bota e kishte harruar.
por këtu mësova se të gjithë ne kemi diçka të veçantë për të ofruar. Pasioni im për rrobaqepsin nuk ka të bëjë vetëm me bërjen e rrobave, ka të bëjë me dhënien njerëzve të besimit për të treguar se kush janë në të vërtetë. Ajo bëri një pauzë, duke parë drejt për drejt erën. Ti më dhe një familje kur mendoja se isha plotësisht vetëm. Tani, kur të krijoj rrobat e mia, çdo pjesë do të mbart pak nga kjo dashuri që mësova këtu. Petriti, i riu që kishte zbuluar thirrjen e tij për mësimdhënie, foli se si kishte mësuar që përvoja e tij e vështirë e jetës ishte në fakt një mjet i fuqishëm për të ndihmuar të tjerët. Fëmijët me të cilët punoj në bibliotekë më shohin dhe e dinë se nëse unë arrita të vija këtu, edhe ata munden. Nuk ka të bëjë vetëm me mësimin e matematikës apo gjuhës, ka të bëjë me mësimin se është e mundur të ëndërrosh madh, pa marrë parasysh se ku fillon. Të rinjt e tjerë ndan histori po aq prekse. Marku foli se si kishte zbuluar pasionin e tij për kuzhinën dhe ëndërronte të hapte një restorant që të punësonte të rinj të tjerë në situatë risku. Vjolca tregoi se si e kishte tejkaluar turpin e saj ekstrem përmes teatrit dhe tani planifikonte të studionte psikologji për të ndihmuar fëmijë të tjerë të traumatizuar. Çdo dëshmi ishte një provë e gjallë se projekti Shpresa nuk ishte thjesht një vend ku të rinjt qëndronin përkohësisht, ishte një laborator i transformimit njerëzor, ku njerëzit zbulonin jo vetëm se çfarë mund të bënin, por kush ishin në të vërtetë. Kur të gjithë mbaruan së foluri, era u ngjit përsëri në skenë, por këtë herë fjalët e saj ishin ndryshe. Kishte një pjekuri në zërin e saj që nuk ekzistonte kur kishte filluar projektin. Kur isha fëmijë në këtë shtëpi, tha ajo, duke parë vilën pas saj, unë ulesha zakonisht në korridore duke dëgjuar muzikë që vinte nga një dhomë e mbyllur. Në atë kohë, mendoja se po dëgjoja thjesht piano. Tani kuptoj se po dëgjoja diçka shumë më të thellë, po dëgjoja gjuhën universale të zemrës njerëzore. Ajo bëri një pauzë, duke lënë fjalët e saj të jehonin. Muzika që babai im luante ishte e paplot sepse ai ishte i paplot. Kishte dashuri për të dhënë, por nuk dinte si. Kishte një vajzë, por nuk mund ta njihte. Kishte burime për të ndihmuar njerëzit, por jetonte i burgosur nga konvencionet sociale. Sot, përmes jush, kjo muzikë më në fund gjeti përfundimin e saj. Publiku ishte në heshtje absolute, çdo person duke përthithur thellësinë e atyre fjalëve. Secili prej jush që diplomohet sot merr me vete një notë të kësaj melodie, vazhdoi era. Kur Ana qep një robë që bën diktë të ndjehet e bukur, kur Luani krijon një mobilje që sjell rehati për një familje, kur Petriti i mëson një fëmijë të lexojë, ju po vazhdoni muzikën që filloi këtu para aq shumë viteve. Lotët e saj tani ishin gëzimi i pastër. Babai im më la një trashëgimi prej parash dhe pronash, por ju më dhatë diçka shumë më të vlefshme, më dhatë qëllimin për të cilin kjo trashëgimi duhej të përdorej. Kur ceremonia zyrtare përfundoi, Arioni dhe banda e tij filluan të luanin dhe eventi u shndërrua në një festë të vërtetë. Era ecte midis grupeve, duke biseduar me të ftuarit dhe duke vëzhguar gëzimin në fytyrën e të gjithë të pranishmëve. Gjulia, e cila kishte bërë udhëtimin nga Korça posaçërisht për ceremoninë, ju afrua mbesës me lodh në sy. Nëna jote do të ishte aq krenare, tha ajo, duke përqafuar erën. Lulja gjithmonë ëndërronte të bënte ndonjë ndryshim në botë. Ti e realizove atë ëndër për të. E realizova për të gjithë ne, gjyshe, u përgjigj era. Për ty, për atë, për të rinjt që kanë nevojë për shpresë, për veten time. Më vonë atë natë, pasi të gjithë të ftuarit ishin larguar dhe të rinjt ishin tërhequr në dhomat e tyre, era u gjet përsëri në dhomën e muzikës. Këtë herë ishte e shoqëruar nga Viktori, Fiona dhe Olsa. E dini, tha Viktori, duke ulur në piano, mësova të luaj disa këngë që kur filluam projektin. Asgjë shumë të ndërlikuar, por mjaftueshëm për të shoqëruar aktivitetet muzikore. Ai filloi të luante një melodi të thjeshtë dhe ngushëlluese. Olsa ju bashkua atij, duke kënduar një këngë që e kishte mësuar në orët e muzikës së qendrës. Kjo dhomë ka qenë gjithmonë e veçantë, komentoi Fiona, duke vëzhguar skenën. Marko kalonte orë të tëra këtu, veçanërisht në vitet e fundit. Mendoj se ai ndjente se ky ishte vendi ku mund të ishte më i ndershëm me veten. Era ju afrua pianos dhe, me hezitim, filloi të luante bashkë me Viktorin. Muzika që doli nuk ishte teknikisht perfekte, por ishte e mbushur me emocion dhe kuptim. E dini çfarë mendoj unë, tha Olsa kur mbaruan së luajturi. Mendoj se disa këngë nuk u bën për të mbaruar. Ato u bën për të vazhduar përmes njerëzve që i luajnë.
Era shikoi vajzën e saj të adoptuar e impresionuar nga urtësia e të resë. Ke të drejtë, tha ajo. Dhe ndoshta kjo është ajo që babai im po përpiqej të më thoshte gjatë gjithë këtyre viteve. Se disa gjëra, si dashuria, si shpresa, si muzika, nuk vdesin kur vërtet. Ato vetëm gjejnë forma të reja për të ekzistuar. Atë natë, e shtrirë në krevatin e saj, Era mendoi për të gjithë rrugëtimin që e kishte çuar deri aty. Që nga vajza e vogël që dëgjonte piano përmes një dere të mbyllur, deri te gruaja e re që tani drejtonte një qendër që ndryshonte jetë. Ajo mori varsen me gur blu që kishte trashëguar nga Marko, të njëjtën që tani e mbante çdo ditë, dhe e shtrëngoi pas dritës së hënës që hynte nga dritarja. Guri shkëlqente butësisht, sikur ruante në vete të gjithë historinë e familjes së saj. Nga dhoma ngjitur, ajo mund të dëgjonte Olsen duke biseduar me zë të ulët me anën për planet e ditës së nesërme. Nga kati i poshtëm, vinte tingulli i disa të rinjve ende zgjuar, duke biseduar në sallën e përbashkët për ëndrat dhe pritshmëritë e tyre. Ishin tingujt e një familjeje, jo familja tradicionale që ajo kishte imagjinuar kur ishte fëmijë, por një familje e zemrës, e ndërtuar përmes dashurisë, kujdesit reciprok dhe vendosmërisë për të krijuar diçka më të mirë se ajo që kishin marrë. Muzika që kishte filluar aq shumë vite më parë në atë dhomë më në fund kishte gjetur harmoninë e saj perfekte. Dhe Era e dinte se do të vazhdonte të luante për një kohë të gjatë, përmes çdo jete të transformuar, çdo ëndre të realizuar, çdo i ri që zbulonte se kishte vlerë dhe qëllim. Rrethi ishte i plot, por muzika nuk do të mbaronte kurrë. Fundi i historisë. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Erës dhe e projektit Shpresa të ketë prekur zemrat tuaja po aq sa preku tona. Ky rrugëtim zbulimi, faljeje dhe transformimi na kujton se ndonjëherë thesaret më të mëdha nuk janë ato që gjejmë, por ato që krijojmë duke ndihmuar njerëzit e tjerë. Si muzika që jehonte nëpër korridoret e vilës, disa histori vazhdojnë të tingëllojnë shumë kohë pasi mbarojnë së treguari. Nëse ky rrëfim zgjoi diçka te ju, mos harroni të regjistroheni në kanalin ton, të lini pëlqimin tuaj dhe të ndani në komente se cila pjesë e historisë ju emocionoi më shumë. Çdo ditë sjellim histori të reja që eksplorojnë kompleksitetin dhe bukurinë e përvojës njerëzore. Deri në aventurën e ardhshme.